Dhe ti gjithmonë kur bën seks e ke të rëndësishme që të ndjesh për personin. E ke aplikuar këtë në këto vjetra marrëdhëniet tua seksuale? Në disa. Po si ke funksionuar të tjerat apo nuk ka funksionuar? Ishte thjesht testosteron. Po s'ka kuptim sërish. Po po më se kam sy omegi, ka kuptim shumë se shef një femër po nëse është ndjenja ka qenë rëndësishme, atë ti nuk duhet ta finalizosh procesin. Po më thua që nuk i ke finalizuar këto procesa. E a di, e pas ke shumë zemra në modhe për kreqa të femna. Okej, okay, që e mirë është, faleminderit. Pas ke bën der. Zemrën e madhe. Bravo. A më erdhe. Pas po kuptoj ku ka gabuar ky. Nuk e kuptoj asun çfarë po bëj gabim. Nuk e kuptoj kam fjalën që thonë në moment me fjalën që është pa plan pas mori. Nëse ka gënjur, ka gënjur për veten e vet, nëse ka hiperbolizuar, ka hiperbolizuar për veten e vet. Ka gënjur, më jo nëse ka gënjur. Kur ai thot një vajze, nuk të shoh vetëm për sferën seksuale, sepse ju a tha, të gjitha, ore në gjuhën e një mashkulli ai i ka në kushtet caktuara me të gjitha ju do bëja dashuri. Gjitha ka atraksion fizik për gjitha, por më jep mundësi, po do të të njëjtë. Ky i ndan Arion i vjen në kanda. Për të tjerat ka atraksion. Për gjitha kam atraksion fizik. Ah, sorry, ndoshta ka të shprap keq. Shiko, ti pas e alamet kështu. Si thuti. Ah, pse vetëm gojarisht e shprehim atraksionin, a? Redion, më thuaj pak Redion, cili është shqetësimi i tij që jo, unë se besoj të asgjë që thot. Njëherë thot 60, njëherë thot jo, unë kam pasur vetëm 10, unë ti faktoj. Pa, kishte ti në korç, edhe të tua si besoj. Të gjithë këto gjëra ti ke 60 ja 70 akoma u kape. 3, 2, më intereson mua se beson ti mua. Po mirë, ti të intereson se beson ti. Po jo tash 60, 70. Në bashkë edhe ti morë. Ky na sjell edhe kupona ky tha, i faktoj unë tha. Po bol tani. Po se gjenin. Atëherë cila është e vërteta? S'ka eksperiencë, po le ta pranoj s'ka eksperiencë. Jo se un kam eksperiencë. Un vetëm vjet ke patur. Vjet ke patur ti. Ja bën gropën vetes. Po më jo ç'ti e ka. Sa bëra gropën më ç'ti e ka. Po unë di çfarë jam. Që të bësh 60 herë dashurinë me 60 partnerë. Nuk do të thënë që ke patur 60 partnere të ndryshme. Bravo. Më falë, së gjemë. Jo, jo, te ka pasur partnere, pra, në asnjë nuk e beson. Partnere, ato si ka pasur partnere, ky... Edhe ato... Tamam, po them, më sjell kuponin, se ky i fakton. Partnere, si ato s'flisin, mund të kenë që me mejtë, se ky njeri ka takuar. Dhe jemi dhe unë dhe ti që po japim vëmëndje, me ato që a i thot, bravo i qofte, mori një pjesë të mëte emisionit, bravo. Si të plasë me femna. Mesazhet ja dha, po po merret me ne budall en që mri merremi me çfarë thot ai. Po po gjinjen më mashtron, prandaj po vjen i nat. Tani po bën një hapas se thotë ora ti po çan. Po bën hapas farmë se prap një ditë respekt, një ditë pëlqim kanë për Kleanun. Po po po, ka jo për ty më erdhi, dhe të po. Ka kim erdhi, u ti. Se më duke pak i ftohtë, sikur fillove të tërhiqesh, nga se ke frikë. Po nuk kisha qëllim që të kisha afrimitet fizik me asnjë. Nuk flasim për seksin more erdhi, po flas ti marrdhënie me. Po lidhe një me ndjenja se këtë për këtë po më vjen i nat, se çdo gjë lidhe njërë me ndjenja, që ndjenu? Kemi ty që i lidh me ndjenjat më Redion, të lutem. Okej, okay, u morë vesh, ti do të lidhë shdo gjo me ndjenjën. Edhe ti kur dalësh në takim me gocat, po lidhe edhe me ndjenjat normale, me qa ta lidhim? Po, edhe ti me ndjenjat e lidhe. Po ti po thoje për ndjenjat, tani jam unë. Po pëse stëftojnë në Redion në takim? Urdo? Pëse stëftojnë në takim? Po do më ftojnë më? Do vi momenti do më ftojnë, do i dali fytyra cilët nuk janë real, do ftojnë. Normale. Ja, ky. Do të thënë ti do jesh plani B. Ti do jesh plani B. Jo, mos ska lidhje plani B. Po, në momentin që ça ça po bën ato plani B. Të gjitha mundësitë e tjera do kthehen tek Redioni, këtë po më thua ti. Kur të provojnë çunat e tjerë, do të thonë që si funksionon. Po jo, do të provojmë, do i shohim fytyrën se çfarë po provojnë. Me fytyra është relative, ti mendon që të shohësh fytyrën, ato do të njohin. Albin po e provuan, me Katrinën po e provuan, ajo ishte provë. Si ke dalë? Kërcyem vetëm. Ne të gjithë jemi plani B. Shalqi ai. Femra si meshku. Po shalqi se po i bje sa mani. O, shiko quna, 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 quna. Qikoni qa pëndos. Qikoni pa Katrinën dhe Gertën. Kam dy orë që për shikoj atë dy orë. O, pëse dy orë keni ashtu? E shpak nuk është naj që e mollë dhe veshin atë jamojt në një tjetë historë. O, Katrina, po pëse? Ja, ne kemi dhe këta dy. Po ju mërzisin këta? Është mërzitë se kjo ngushëllim, se kjo... Jo, nga bëdhe jena shumë të kesh me njënë e shqitë, thanë. Hmm? Nga bëdhe shumë të kesh.
Që të me thonë me këtë dorë e këtëri që e ke ka pasaj. Qysh? Që të me thonë me këtë dorë që e ke ka. Gjithë shka. Unë të doja shumë. Unë të doja shumë. Të shikoja në një. Të doja shumë të shikoja në një takim ose të izoluar diku këtëri në Ngertën dhe Aldon dhe Genten. Të katërt bashk? Po, po, të katërt bashk. Dy të ngrirë dhe dy të shkrirë. Jam i bindur që nuk do ishin shumë ose të ngrirë. Ose mund ta bëjmë edhe tani, ë? Kam mendoj. Okej, presi konfirmim nga regjia, nëse bëhet. Nëse bëhet, kam takimin. Atëherë dëgjoj, më njoftojnë për diçka tjetër. Po, do të kemi një takim tani në studio dhe do jetë mes Ketrinës, Ketrina Gerta dhe një djalë tjetër që ta zgjidhni ju. Emo ik. Nuk kanë frikë më zgjedh. Albin Basta? Se shka që vështirë? Se janë dy? Po, më bërshin mëndje, po, okej, keni kohën të uaj për të menduar, po. Jo, për tani, nërkohën e do presim sa ta mendone. Shkri. Hajdi këtë. Gerta zhvesër si Jessica Rabbit sot, se kontrolloj kush ishte Jessica. Edhe po shkruaj kuqe, kush na kush nga ju po pret thell thell që vetëm ngri dorën dhe pa folur që ato mos të ndikohen. Kush nga ju po e pret një takim tresha? Albi sigurisht, Joni sigurisht, pa tjerët asnjëri. Mund të pres shumë besën si ja ka mos kujt besën. Goca vendoset. Bëni pak interesante dhe për ne zgjidhni dikë që na pëlqen dhe ne. Me ju pëlqen juve. Po. Mua. Edhe që unë ka sëlmu mu parësit, me në fjallë shumë palidhje, me zgjedhëm Ardin. Aldon! Ardin! Ardin! Pse mua? Për të të dhona si gledhë. A ke frikti, ullu? Do më vinin si gledhë mua. Ok, atëre ka zgjedhur Ketrina dhe Gerta, të dyja vajzat, do të bëjnë një takim tani në studio me Ardin. Ardi që ka qenë i persekutuar në këtë program që është prej fillimit, numëron vetëm një takim jashtë studios, është i debatueshëm roli ti në këtë studio për para gocave, sot ka më të mirën e të dyja botëve. Shkonë të këndi takimit, i shikojmë që pozicionohen të këvëndet e veta. Është shumë e çuditshme që Ketrina dhe Gerta zgjodhën Ardin. Pse ishte kjo? Një vajzë nga Shkodra, një vajzë nga Kosova me një djalë nga Vlora.